Kusta ni do të lidhemi drejt për drejt me konferencën e kryeministrit pas mbledhjes së qeverisë. Jamë në Ukrainës, është dita e tyre pavarësisë dhe njëkohësisht shënojmë edhe 6 milionin e agresionit dhe invazionit të pajustifikuar e të pajustifikueshëm e të paprovokuar të Federatës Ruse ndaj shtetit dhe popullit të Ukrainës. Politika tona janë të përputhje me vlera të përbashkëta euroatlantike. Kjo është përcaktimi ynë që përfaqëson identitetin tonë politik dhe orientimin tonë historik. Në linjë me këtë, sot themeluam Komisionin Ekzekutiv për Antarësinë e Republikës së Kosovës në Bashkimin Evropian si një grup ndërinstitucional që do të jetë përgjegjës për përgatitjen e aplikimit për antarësinë në Bashkimin Evropian. Në mbledhjen e sotme shqyrtuam e miratuam 5 projekt ligje për disa marrëveshje financiare, miratuam 2 projekte rregullore për financimin e dërgimit të forcës së sigurisë jashtëvendit dhe atë për procedurat konkurruese dhe pranimin në punësit administrativ dhe mbështetës. Në vazhdimësi të masave e ndrojtëse për konsumatorët dhe operatorët ekonomik në kuptim të rregullimit të çmimeve të produkteve të naftës, plotësuam dhe ndryshuam mundësinë administrative për rregullimin e çmimeve të produkteve të naftës dhe karburantëve të ripërtrishme dhe masave të tjera ndrojtëse. Morëm vendim për obligimin e gjitha institucioneve publike që sigurojnë çastin e mundjes pije brenda gjitha institucioneve hapësire publike. Ndonë jetë e buqetore për zbatimin e masës strategikal të faktës të njëzallis ekonomike, në bështetën të egalimin e krisës energetike, si dhe miratuan vendimin e lidhje me zotimin e ndërmarë më pranë dhe qeveria për të subvencionuar tarifat e konsumatorve vlera 200 milion euro, ndërka që avokaturës shtetërore janë ndonë 200 milion euro. Me qëllim të forcimit të zbatimit të ligjit të mbrojtjes së familjes, miratuan mundësimin e administrative për autoritetit përgjegjëse për realizimin e drejtave të familjes, dhe këshillin për të drejtë të fëmijës. Po ashtu miratuam koncept dokumentin për artë dhe kulturë, që do të vendosë themelet të strukturë të qëndrueshme për zhvillimin e pandalshëm të kuqisë kreative të vendit tonë, duke refleksuar që kemi pasur një ditë të jashtëzakonshme sa i përket ngjarjeve kulturore dhe skenës artistike në Kosovë. Detajet e këtyre vendimeve u prezentuan në mbledhjen që sapo përfundoi. Unë i falenderoj për pritjen dhe vëmendjen tuaj dhe jam i hapur për pyetjet tuaja. Ambasadori Shqipërisë Ministri i kemi shuaj që të pavërdita dhe qarohet atë se të kove nuk ka qenë konstruktive në fakt të ndërë të kësaj. Me gjitha që i komentojnë ku të qarohet atë, kur vini nga një ambasador amerikanë që pas ambasadori amerikanë që të përgjën në Sërbi, ku të se Sërbia po atë pita të shuar të në kësaj për ju dhe pare tjetër të ju të luar të kohës. Si dhe kjo që e dytë, a kam një kërkes që të pjetë një madhe që të nani të rinë në fëndë. Së pari në doktër kam qenë unë dhe kam marrë pjesë në gjitha takime. Në këto takime unë kam qenë krati konstruktiv i përkushtuar për dialog, për marrëveshje, jo për dialog, për dialog. Marrëveshja duhet të jetë ndërkombëtarisht legjërisht obligueshme, duhet të jetë marrëveshje finale, duhet të jetë marrëveshje për normalizim të plotë të marrëdhënieve bilaterale ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, e cilën në qendër do të ketë një jenë reciprokë. Unë kam shumë propozime konkrete, së pari në pikën në fillestare dhe kryesore, që është kërniza që përfshirëse e përgjithshme e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve, unë kam prezentuar një ide me 6 kapituj dhe me elemente përkatëse se si do të duhet të duket ajo kornizë e përgjithshme e marrëveshjes me elementet përkatëse. Pra unë kam propozuar konkretisht. Tash, ai që propozon konkretisht është konstruktiv, është ndihmues, është kreativ. Dhe këtu kam qenë unë në takimin e 18 gushtit. Mos harroni që takimi 18 gushtit është dashur mund bëhet me 19 korrekt. Këtu kam qenë jash. Në muajin korrekt, më shkon që takimi dhe tjetë me 19 korrekt. Unë kam qenë jashur, mirë po, Beogradi ka kërkuar shtyrje për një muaj. Dhe e kërkuar para një pas një muaj, nuk ka sjellur ide konkrete. Unë kam sjellur ide konkrete, dhe jo vetëm kaq, teksti dhe përmbajtja një marrëveshje tashmë të akordu.
marveshja për personat e zhdukur dhe zhëmë, për shakulluar, por dhe gradit ka nëzuzuar të në shkëllot. Pra nga ona ime, këtë gjë ka qenë plëtsësht pozitiv dhe optimiste, takimi ka qenë në frimë konstruktive, ka qenë takimi në frimë pozitive, mirë po nuk ka pasur gati shmëri nga pare tjetër që të bëjnë asë një loj marveshje. Tash, insistimi ka qenë që të bëjmë menaxhim krize. Në qështit të siguris, e taktuam sekretarën e përgjithshëm të NATO-s, Stoltenbergu një të parë, në 17 gusht, në 18 gusht ishte takimi të tërë. Në qështit të siguris e dhe në rojtë, e taktuam NATO. E nëse dëshirojmë ne që të mos bëjmë marveshje, të mos flasim fare për kornizën e përgjithshme të marveshjes me propozime konkrete se çka ndërmë, por vetëm për hapa të vegjël gradual, atëherë do të jemi liderë. Do të jemi polic, dërganier, do të jemi prokuror e gjykatës, ndoshta edhe udhëheqës të agjencionit kadastral, mirë po jo prej-ministre e president. A ishte takim i liderëve të dy shteteve për marveshje. E që do dialogojmë për marveshje, duhet të merremi vesh për kornizën e procesit. Kështu ishte dhe agenda paralajmëruar dhe unë shkova e përgatitur. Para tjetër ka ardhur totalisht e përgatitur. Dhe unë nuk kam folur sepse ishte një si lloj dakordimi që të mos e acarojmë ecjen përpara me deklarata paraprake, mirë po u pas që kështu nuk ndodhi në anën tjetër. Me që rast qartas vetë, keni parë të tja ime, të krye negociatorit, të presidentit të servis, të cilët e inflamojnë me retorik skandaloze, me insinuata mbi eventualitetin, potencialitetin e kështu më rrau, por nuk kontribuojnë në dialogut për marveshje për apuzit që ka pasur. Unë jam interesuar për marveshje, sa më po aqë më mirë, dhe sa për mua marveshje të së nënshkruhej me datën 8 minutë. Këtë në goshë i grupë i buonë. Zotë Bremnitëra, ka pasur në një propozim nga ndërmjesi këtë rast të mirë të leqëshak dhe përfajsu si lartë i bëjës bërra në takime që i kënë zhvilluar javën e kalore dhe nësë po cilat kanë qenë ato propozime. Djesë të sëtë në Kosovë është në drama të dalmo vazhdo vizita dhe qokë dhe bashkë në përfajsu si në special të shëbaz e skobar për Balkanin për endimor. A ka dhe një kërkes specifike që vjen prej anë së tyre sa i përket e kalimit të krizës situatës që dhe lidhët në zbatimin në reciprocitetit me një shtator, edhe këto kornizat e marveshës finalit që të ka qenë të në qëndrimi buksirit e në pranuar, këto pika nga anë atyre, edhe nëse nga anë servisë kemi parte karatës është insistuar në temelimin e asociacionit të komunën me shumicerve që të cilën e ka kërkuar edhe të fërësus të Amerikanë dhe atat të vejtë. Cili ka qenë qëndim një e lidhë dhe këtë qështë? Së pari, ka pasur opsione, do të ketë takime dhe sot, por opsionet që janë pranueshme për ne janë opsionet të cilat janë në përputhje me kushtet ushqimore dhe ligjshmërinë në Republikën e Kosovës dhe në frymën e parimit të reciprocitetit. Kur thuhet njohje reciproke në qendrën e marrëveshjes, kjo do të thotë që reciprociteti është fryma e dialogut. Nuk mund të ketë dialog pa frymë. E frymë është reciprocitet. Nëse ne në mënyrë reciproke njohim tarë ose dokument, kjo nuk do të thotë se kanë ndodhur njohje reciproke në shtetë. Por kjo do të thotë që jemi duke respektuar reciprocitetin si frymë të tij. Dialogu asimetrik, ku Kosova është më parë temë se sa palë, nuk ngjan në ndërsa. Kjo është dallim tektonik. Për të mirë. E dyta, do të shohim takimin e sotëm, a kanë opsionet e tjera, të reja, mirë po opsionet ku Kosova duhet që të prodhoj targa neutrale për vetë vetën, nuk vinë në sotëm. Në mu si kryeministër, në këtë urheqe demokratike pas zgjedhjeve të 14 shkurtit vitit kaluar, nuk mund të ketë parlamentari status neutrale në Republikën e Kosovës. RKS-e në pagina të Kosovës.
dhe madje kjo është përputhje me vetë zotimin e Beogradit të bëra në Bruksel. Ata nuk do duhej as të përdorin, as të provojnë asnjë torg me ato akronime dhe denominime e tjera pas datës 15 janar të vitit 2018. Prandaj opsionet në përputhje me kushtetueshmërinë e ligjshmërisë dhe në frymën e reciprocitetit në raportet bilaterale përfshin dhe dialogut, së dialog është raport, është dialog për raport, së dialog është raport, vinë në konsiderit të tjera, jo, targa të unë mikut nuk përdojnë rëpika në sërës. Këtu jemi shumë të qakë, dhe kjo nuk ka të bëjt me mua personalisht, kjo ka të bëjt me pozitën që në bata. Unë nuk do të ishtë kërë e ministrë, po nuk ishte Kosova Republikë. Nuk së mund bëja zgjegu në Republikës, përvese nuk duhet. Dhe cila ishte, apo insistoni edhe ju në atë pyshën tjetër? Që ta nëzë vitës... Që është që të mundi vazhdimisht, dhe po përse që në takimin e sëtëm të shkërë, për shkak se ambasatorë e jelë, por edhe Skobore kam përmenë që është një asociacionë, që kanë thonë se duhet jetë përputje me kushtetutën, edhe Kosovë duhet të përputë për të bigën. Nuk ka qenë teme dialog në Bruxell. Bruxelli ka si agjenda atrake, korniza e përgjithshme e marrëveshjes për normalizim të marrëveshjeve. Unë aty kam propozuar një kapitull, që është kapitulli i 5, për marrëveshjet e drejtëanishme, jo për t'i rinegociuar, po për t'i shqyrtuar bashkërisht, çka është e kotë, çka tashmë është zbatuar e kështu me radhë, por nuk ka qenë ajo pikë e diskutimit në dialogun në Bruxelles, në takimin e 18 gushtit, është e vërtet që ata e përmenë presidenti Sarkis. Ju e përfundojmë edicionin e lajmeve për të rikthyer konferencës e kryeministrit pas mbledhjes së qeverisë. Izvozimo i inflaciju koja dolazi izvana zajedno sa robama koje mi izvozimo. Zato nisam u stanju... Nuk jam në gjendje tash tjo flaste, qka do të ndodhë gjatimi. Mi po ministrit, ministra tonë, me mon në krye do të bëjmë që mos që të gjithë qytetarët, pa parasishet, kujtet në nësjeti për kasit. Të kalojnë shumë zbimin në mëndi shumë të mirë, sa më të lehet. Përshëndetit Ministër, jam Volon Fona nga Kalzot.com. Sporit që atë ndodhë me një shtator, a do të zbatohet vendimi për reciprocitet me Serbinë, edhe një pyetje dytë, Kosova për përballet me reduktime të energjisë elektrike. Gjithashtu është një kërkesë për defishim të çmimit të energjisë. Çfarë po bën qeveria e Kosovës për këtë? Jam premtuar gjithashtu edhe 90 milion euro për me subvencionu çmimin e energjisë. Një arsytim që është thonë nga Ministria e Ekonomisë është që ai nuk ka ndodhë për shkaqe teknike që nga shkurti i këti viti. Pra, qka po ndodhë, kur do të ndodhë kë subvencionim? Ne kemi bërë një koncesion të madhë në datën 31 korrik, që vendimi që do duhet të zbatohej nga një gushti, të filloj nga një shtatori, natyrisht pasi që të hiqet edhe barrikada e fundit, pasi që për këtë të më njoftoi policia e Kosovës, dhe pasi që ndërkohë janë lëshuar dokumentet e hyrje daljeve në të gjitha vendkalimet kufitare. 2679 dokument janë lëshu, asë një incident, asë një ankes, 20 sekonda mesetarisht, në mënyrë fortifikase, me qenë se gjithçka kryhet në mënyrë elektronike sa i përket marrëse të dhënave, dhe kemi dëshmuar që një gushti do të ishte një ditë krejtësisht e zakonshme në kontrast me 31 korrikun. Mirë po shtyrja nuk ka ndodhë në mënyrë që shtyrja të bëhet principi. Shtyrja nuk është principi. Shtyrja është gjest i vullnetit mirë, mirë po gjest i vullnetit mirë karshi brengave të partnerve ndërkombëtar se ka pas një fushatë të madhe të dezinformimit përgjatë gjithë muajit korrik. Tash ne po e luftojmë dezinformimin, po e rrisim informimin,
dhe me datën 1 shtator do të kemi njërin prej dy skenareve. Ose nuk do të ketë dokument hyrje dalje as në Serbi, as në Kosovë, ose do të ketë në të dyja këto. Kur ne themi që po bëjmë dialog për marrëveshje, mendoj marrëveshje për normalizimin e plotë të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, që është ndërkombëtarisht e ligjërisht e obligueshme, dhe një marrëveshje e cila e ka në qendër njohjen reciproke. Tash, fakti që nuk kemi më targat përkohshme, nuk do thotë që na ka njohur Serbia. Edhe njohja e dokumenteve të Kosovës nga ana e Serbisë nuk paraqet njohje të Serbisë për shtetin e Kosovës. Por është në frymën e reciprocitetit që është fryma e këtij dialogu. Dhe në këtë aspekt ne jemi të vendosur, sepse po mos të ketë reciprocitet si frymë të dialogut, nuk mund të presësh njohje reciproke në qendër të marrëveshjes. Duke e pasur reciprocitetin, frymë të dialogut, ne do ta kemi edhe njohjen reciproke në qendër të marrëveshjes. Ndërkaq që sa i përket ose do të jemi, më falni, ose nuk do të ketë fare dokumente të tillë në asnjërin anë, ose do të ketë në të dyja. Pra gjithmonë simetri, balans, barazi, reciprocitet. Jo për inat, po për shkak se është parimi shëndosh i marrëdhënieve të mira fuqinjësore. Mos kërko prej tjetrit atë që s'ja dëshiron ose s'ja lejon vetes. Respekti ndërsjellët është i domosdoshëm për marrëdhënie të mira dhe është mënyrë evropiane. Siç i njoftuar edhe nga Ministria e Ekonomisë, bloku B2 i termocentralit Kosova B pra është në remont dhe pritet të përfundojë shumë shpejt remonti i tij. Arsyeja pse është në remont është që të minimizohen gjasat për avari gjatë dimrit. Ju e dini që termocentrali Kosova A i ka njësi të vjetra 60 vjet e termocentrali Kosova B i ka të vjetra 40 vjet. E para mendoni një avari gjatë dimrit sa kushtueshme do të ishte. Prandaj po e bëjmë remontin tani. Dhe e dim që dimrit kërkesa për energji elektrike është edhe më e madhe për shkak të temperaturave të ulta, andaj jemi të kujdesshëm që ush tani me këtë remont që pritet të përfundojë së shpejti. Në ditën kur kanë filluar reduktimet, konsumi i energjisë ka qenë 240 megavatorë, më shumë se sa prodhimi. Pra, konsumin e kena pas për 240 megavatorë energji, më shumë se sa gjenerimin. Ndërka çmimin HUPEX ka qenë rreth 430 euro për megavator. Importi është shumë i kushtushëm dhe pak të masa është i papërballueshëm pastaj në dimër. Javën e kaluar kemi pasur një bashkëpunim të shtuar me Shqipërinë, përkatësisht Keku Yn me Keshin. Ky bashkëpunim ka mundësuar zbutjen e reduktimeve, megjithatë energjia që mund ta marrim nga Shqipëria për fatkeq nuk e plotëson në tërësi mungesën tonë, për shkak se edhe vetë Shqipëria nuk po prodhon mjaftueshëm për nevojat e veta. Aktualisht të gjitha institucionet publike relevante po bëjnë çmos që reduktimet të ndalen dhe furnizimi i rregullt me energji të rikthehet sa më parë që është e mundur. Ministria e Ekonomisë ka propozuar një listë masash për eficiencë të energjisë dhe ngrohje që synim do ta kenë lehtësimin e situatës gjatë dimrit, sidomos për familjet në nevojë. Zbatimi i këtyre do të fillojë së shpejti, tashmë është formuar edhe Komiteti Teknik Emergjent, i cili pashtu do të propozoj edhe masa shtesë. Luftimi i rasteve të vjedhjes energjisë dhe kursimi energjisë do të jenë pika kritike në tejkalimin e krizës jo vetëm kosovare, po evropiane të këtij dimri. Ne do ta bëjmë maksimumin për luftimin e vjedhjeve të energjisë elektrike, të cilat po na kushtojnë dy fish, buxhetit të shtetit për shkak të çmimeve të lartë të importit të energjisë, por edhe xhepit të qytetarit për shkak se shpërndahet barrat e të gjithë qytetarët për shkak të atyre të cilët nuk e paguajnë energjinë. Për çdo gjë shtesë vazhdimisht konsultojeni Ministrinë e Ekonomisë, së cilës Ministria e Linjës përgjegjëse për këtë fushë. Shqita Vaklan Shqipri. Kryeministër, desha të di propozimi për targa neutrale që përmendët nga kush erdhe, nga Serbia apo nga bashkësia ndërkombëtare dhe a vazhdoni të keni përkrajen e shteteve të bashkuarat të Amerikës për vendimin që
planifikoni ta zbatoni më një shtator, me që ambasadori amerikan pati deklaruar se është në përputhje dhe në përkraje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndërsa tash dalin deklaratat e ambasadorit amerikan në Serbi dhe vazhdoni ta keni përkraje ndërkombëtare dhe nga kush do thotë ka ardhur ky propozim për targa. Është vërtet që në vitet e 90-ta, por edhe derisa kemi shpall pavarësinë, ambasadori i Shtetit të Bashkuar të Amerikës për Kosovë ka qenë në Beograd. Mirë, po që nga shpallja e pavarësisë ne kemi ambasador në Prishtinë të Shtetit të Bashkuar të Amerikës që është fuqi plot. Dhe me këtë ambasador ne kemi komunikuar me datën 31 korrek. Dhe me këtë ambasador jemi dakorduar që brengën e faktorëve ndërkombëtar për fushatën e dezinformimit të Serbisë gjatë muajit korrekt të këtij viti nuk ja kemi parapar efektet, andaj po e shtymë zbatimin për datën 1 shtator dhe ne i përmbahemi kësaj marrëveshje. Tash këto opsionet për targa neutrale, kashi statusit të Kosovës, ka qenë opsione në Bruxelles nga ndërmjetësi Lajçak. Mirë po, unë nuk e di se kush ja ka dhënë idenë ndërmjetësit, unë ato i kam parë të ndërmjetësi. Por, njëkohësisht ja kam shprehur qëndrimin tonë se nuk janë të pranueshme, madje edhe sipas vetë zotimeve të Serbisë. Shumë qytetarë serbë të vendit tonë kanë kaluar prej tabelave të Serbis në ato të Kosovës të Kosë së Unmikut dhe prej atyre në RKS. Kthimi mrapa është padrejtësi ndaj tyre. Përveç se nuk do të ishte në përputhje as me kushtetutën tonë, as me ligjet tona, as me marrëveshjet e mëhershme në Bruxelles. Dobar dan, Zorica Vorgučić, televizija Kim. Televizion Kim, za te kushti nga dinis të Kosovës, sëpë të Kosovës, jetë të në mi sen sëpë, preferim shumë në përgjëm i këtë përgjyqe. Përvashtu se të listës të në këtë moment, kanë mbledin e veçan, dhe sot duhet të vendosin, në më tanë se a do të lëshojnë institucionet, apo jo, a do t'je thërisnit në të mbetën në institucionet Kosovës, ose kënë vesh në plan të cilat njësë mund t'i vendos një përshëmë në ministrinë për komitete, dhe gjëtë tjetër më intereson, nëse sërbët nga Kosovë, nuk dëshirojnë t'i në kardojnë tabelat e tyre në rëkësë, dhe të vendosi pra barikada, si do të stilët policia, dhe a do të bërë që mos që të largohet e deeskalacione dhe të jetë një dit e qesi kemi se kevën në intervist. Najpre, ja... Paras të gjithash, unë jam optimist. Ja imam natë... Dhe shpresoj se që do gjënë do të zhvillohet që mëse të prangë është si pas ligjit dhe tash barikadat janë vendosur në të kaluarën e këtë mundësia që dikush prap të vendos ato barikada dhe në atë mënyrë të mos lejoj liri në lëvizis një po këto barikada në të kaluarën asë njëherë nuk kanë qenë të vendosur nga ana qytetarëve, por një kanë ardhë në lartë, do më thënë, në stakinet e parën në Beura dhe Rashë, pastaj strukturat ilegale, dhe bandat kriminale në rrugë, të cilat i vendosin ato barikada dhe dëshirojnë të barikadojnë vetë vete, në mirë, po kjo nuk është e mundur, sepse rruga nuk është një pronë private, mbyllë një derën në shtëpinë tuaj dhe të thënë se nuk dëshirojnë të pranë mista firë, kjo është legjitime, në pronën tuaj dhe private, mund të thënë nuk dëshirojnë të pranë mista firë, dhe mund të mbyllë një derën dhe mund të mos të hapë një edhe në qështë të dikush të kishë në derën të e mirë, por rruga nuk është pronë private, nuk mund të vendosë një barikada në rrugë. Dhe këto barikada nuk kanë qenë të vendosura, si në shenjë protesti, por... Vojnë barikadë shtarake me njështë armatosur,
të cilët me gjuajtë nga armët të tyre i kanë të requr, i kanë kërkesnuar veturat të mos afrohen të ato barikada. Do më thonë, këto kanë qenë, për si pas karakterit luftarake, nuk kanë qenë barikada civile gjatë protestave, por kanë qenë barikada me njërës të armatosur. Policia më ka informuar se këto janë barikada tjera se në krasin ato në të kaluara. Do më thonë përveç të dëshirojnë të privatizojnë një gjë që është publike dhe gjë që nuk është e lejuar. Gjithashtu ata japin edhe një karakter luftarak atyre barikadave. Besoj se përvarësuesit duhet... Gjithë lira, ndërsa pas ajo që nuk ka pluralizëm, a kjo që është imë të ndëllë mua si kur juve, mirë po duke të punohet në këtë që edhe në komunitetin sërb të kemi pluralizëm si kur e kemi në gjeneralin në Kosovë. Unë jo thomë se sërbët në Kosovë jetën më mirë se në Sërbin në kuptimin e natyres karakterit të shtetit. Shteti yn është shumë demokratike se Serbia. Ka sëpë që më thënë në këtë mirë, po... Vaj, dëshironi, po të thotë kriministi e emrat e të tyre. Ate dhe të kishte, dështë do kësi marrë në pyti, nuk është një që në mishtë, saj përket vlerave, demokrasisë, pluralizmit, lirisë të medjave, Kosova është shumë për pare se Serbia, do të theme dhe diçka tjetër. Unë besoj se Kosova është shumë panvarës sa Kosova. Serbia është më e panvarës se Rusia, kjo është temë tjetër, më të flasim në një herë tjetër. Mirë po, unë mund të ju themë, se besimi është me fakte, në një format jetë të tavolinës të Kosova është shumë e panvarë nga Serbia, se sa Serbia sa i përket fuqive tjera, sidomos tash Rusis, pas invazionit kundër Ukrajinës. Nuk po dëgjohet. Faleminderit. Kam dy pyetje për ju, kryeministër. Dje emrori i posaçëm i SBA-s Gabriel Escobar ka pritur në takim opozitën, ndërkohë pritet që edhe një takim tjetër ta ketë me opozitën së bashku me përfaqësuesin e BE-s Miroslav Lajçak. A është ky një moment i ri me që në procesin e dialogut me që faktorin ndërkombëtar po konsultohet me opozitën dhe a do të keni edhe ju një takim me opozitën me që kanë filluar diskutimet për kornizën e marrëveshjes gjithë përfshirëse dhe pyetja tjetër ka të bëj me sektorin energjisë në bazë të rekomandimeve nga Komiteti Teknik Emergjent KEKU duhet të shfrytëzoj mjetet e mbetura nga subvencioni qeverisë për import të energjisë. Por, zyrtar nga KEKU kanë thënë që ky ka qenë vetëm një rekomandim deri më tani dhe nuk ka një vendim që rregullon këtë çështje, kurse nga KEC-i kanë thënë që për çështjen e importit të energjisë ti drejtoheni KEKU-t. Kryeministri aktualisht, a jemi duke importuar energji elektrike, pra si është situata me importin e energjisë elektrike? Faleminderit. Është e vërtet që unë nuk e kam takuar opozitën prej se kuvendi ka shkuar në pushim veror dhe nuk besoj që duhet të kthehemi nga pushimet që të takohemi, edhe unë besoj shpresoj që të takohemi më herët. E po është dje që përveç meje edhe zotrin Gabriel Escobar e kishte marrë molli për opozitën. Edhe mund ka marrë mollin për opozitën. Do ta pyes sot zotin Escobar në takim se çfarë ka kaluar me opozitën, çfarë kemi opozitën. Dhe padyshim që unë nuk besoj që për një çështje kaq shumë madhore, që është
sovraniteti i Kosovës, reciprociteti me Serbinë, dialogu në Bruxelles, kemi pozit dhe opozit, për kundrazi besoj që keni parë se si asnjëherë nuk ka ndodhë në legislaturat e Kosovës së pavarur që për raportin tonë me Serbinë të ketë afërsi dhe dakordim më të madhë në ndërmjet qeverisë dhe opozitës si kurse në këtë vit dhe në vitin e kaluar. Andaj, unë jam shumë optimist për këtë gjë dhe natyrisht që është mirë që edhe opozita e Kosovës ta dëgjoj drejt për së drejti qëndrimit e ndërmjetësve ndërkombëtar të atyre evropian dhe amerikan lidhur me dialogun që po zhvillohet. E tash, unë vetëm mund t'ju them që sot ka marrë të dhënat për ditën e djeshme, si janë me një ditë vënesë, që ngarkesa e pikut ka qenë 640 megawatt, ndërkësh ngarkesa e bazë ka qenë 361, që është relativisht e ullët, për shkak se kemi remontin në B2, e po ashtu nuk është duke punuar edhe A5-shi, ka pasur import, është pak e komplikuar të asho drejt për se drejti live në këtë konferencë, orët kur kemi pas më shumë, mirë po ka pasur import, që të gjitha këto informacione do duhet të aja keku, ajo që ka mund të them si qeveria Republikës Kosovës është që regulimin e sektorit të energjisë nuk e bën qeveria por ZRE-ja, ndërka qeveria është këtu me juve që të siguroj se qytetarët do të kenë çdo herë çmimet të përballueshme, të bëjnë më të mirën e mundshme për kundër krizës e cila po ashpërsohet me afrimin e stinës dimrit. Drindemiri, Klan Kosova, kryeminist, keni deklaruar më herët që një shtatori do të jetë ditë normale. Pas këtyre zhvillimeve në Bruxelles, a presni prap që një shtatori të jetë ditë normale apo përsëritje skenarit të 31 korrikut? Pyetja tjetër, katër propozime të Llajçak për dokumentet në hyrje dalje, cilat kanë qenë? Dhe çfarë masa keni paraqitur për zbritjen e inflacionit duke pas parasysh rritjen e çmimeve së fundmi, a pritet që të vendosni çmim tavan për produktet bazike? Faleminderit. Ne kemi pakun edhe ngjalljes ekonomike, masat aty është në vitin e kaluar edhe në këtë vit gjithsej është dikun 570 milion euro, që i bie 7% e brutoproduktit vendor. Këto e në masat që ne marrim, sot kemi pas edhe vendimin lidhur me çmimin të avancaj përket naftës, por edhe marzës e fitimit të tregtarëve me pakizë dhe me shumicë. Pra duan edhe të mbrojmë konsumatorin nga rritja e çmimit të naftës, por në të njëjtën kohë edhe të ruajmë konkurrueshmërinë. Ndërka që e kemi edhe nismë legislative tash për çmimet bazë që duhet të kenë tavansaj përket produkteve elementare ushqimore, ndërka që një shtatori për jo vetëm dëshiren, po edhe bindjen time do tjetë ditë normale, ku ose kemi dokument të hyrje daljes në të dy anët e kufirit, ose në asnjëran, cila do prej këtyre është e pranueshme për neve, pra në këtë dialog ne themi zgjidhëmer. Në të dy anët dokumenti, apo në asnjëran, por duam barazi, duam reciprocitet. Këto opsione, besoj që është më mirë t'i shpalosim pas takimit të sotëm, por unë vetëm e përmenda që njëri për këtyre opcioneve ka qenë që Kosova edhe të lëshoj targa neutralisaj përket statusit, pra t'ja kthej vetës unë mikun, ka pasur edhe kërkesa që të shtyjë të afati i kësaj, por kërkesën për shtyri e afati ka orë nga ndërmjetësi, që vjen, që dëmëhën nuk vjen nga pala tjetër, dhe gjithashtu, sepse aja nuk po e pranon masën, dhe gjithashtu ka pasur edhe diskutim lidhur me atë që të gjithë qytetarët në Kosovë të mos trajtohen njësoj, serbët të cilët nuk i kanë
letër njoftimet e Kosovës, po që janë të Kosovës e në Kosovë të përjashtohen, janë disa mira, nuk besoj që ne duhet të bëjmë dialogun për marveshje e dakordimet të ndryshme për ata që kanë pasur pozicionin më ekstrem. Ekstremista ka në të gjitha anët, e të gjithë kufive që rëndojnë në Balkanin perëndimor neve gjashteteve, ekstremista ka gjithandej, por ne nuk mund të bëjmë dialog për të bërë marveshje për të knaqër edhe ekstremistin e fundit. E di që ka sërb në Kosovë, i cili thotë nuk e marras një dokument Kosovës. Mirë, por nuk mund të bëjmë marveshje për të knaqër edhe atë. Ndërkohë që vetë presidenti Serbis ka pranuar që pre vitit 2018 këtej nuk duhet të vinë shprehje prodhimi dhe përdorimi i targave serbe, e që nga shtatori vitit 2021 as i targave status neutral. Targave KS u ka kaluar afati në shtatorin e vitit kaluar. Targave me denominimet e Serbis ju ka kaluar afati i përdorimit e i prodhimit në 15 janar të vitit 2018. Këthim prapa nuk mund të kemi. Ne duhet të ecim përpara, e përpara është bashkëpunimi me vlera e me parime evropiane. Ja, shfrytëzoj. Okej, Shkëlqim Hyseni i Radio Evropa Lirë. Kryeministre, ekziston një mundësi që sërish të vendosim barikada me një shtator për shkak se po them në shtatë gjitha palit një farë forme për i kontribuim këti tensionit. Qëfar do të bëj qeveria Kosovës ose a ka në modalitet se si ka me largu këto barikada në rast që paraqiten me datë një shtator? Ne do të bëjmë çmos me partnerët ndërkombëtar, me politikanët e diplomatët evropian e amerikan, me KFOR-in, me organet e sigurisë që të sqarojmë sa më shumë dhe të mos vinë në shprehje barrikadat sikur se në të kaluarën, por edhe një herë po e ritheksoj, unë se bëj dot policin, as komandantin e policisë, as prokurorin, kur bën shkelje ligji ka organe shtetërore për këtë gjë. Nuk e bën vendimin për këtë kryeministri. Andaj, unë besoj e uroj që nuk do të kemi pamje të tilla, jo vetëm se kriminale, po edhe të shëmtuara nga e kaluara dhe gjithçka me datën një shtator do të shkoj siç është më së miri, sepse thjesht me një gusht njerëzit e kanë parë që ne nuk konfiskojmë asnjë dokument. Përkundrazi ta japim edhe një flet A4 të Republikës së Kosovës që nuk ta cenon integritetin fizik e as moral. Përkundrazi të pajis për qarkullim të lirë. Po, besoj që kishte qenë mirë, zonja gazetare, të bëni pyetjet. Ka kryeministra që i ndalojnë gazetarët bëjnë pyetje. Ama kryeministra që lusin gazetarët bëjnë pyetje. A dhe është mirë kolegët sërb të kuptojnë sa demokratik është vendi ju. Kryeministri e lutë gazetarët. Besoj që është e nevojshme e mundshme që të takohemi pas këtij takimi, me qenë se po i afrohemi sesionit vjeshtor, ndërkohë nuk kemi seancë të kuvendit, është mirë që të takohemi jo vetëm për këtë çështje, por edhe për shumë të tjera, andaj mund ta konfirmoj që do të ketë ftesë për takim me liderët opozitor në një kohë të përshtatshme edhe për ata në muajin gusht. I fundit për nga rota, mirë po së pëmoj më ri që mërët ka zhvoj në rota. Zoti kryeministër, pa tjetër duhet të pyes për qëndrimet së fundit të ambasadorit Amerikanë në Serbi, për Christopher Hill, ka pasur deklaratat e ti që do të ambështesin ushtarakisht për Serbien, ka pasur deklaratat e ti pra që u diskutuan këtu pari që
për konstruktivitetin në takimin e Brukselit pra me presidentin Vučić. A mund të jenë, themi kështu, qëndrime të ndryshme nga ambasadori amerikan në Serbi dhe ai i joni këtu pra në Kosovë, duke ditur pra që vendi im pra është një vendi ndoshta më lartë prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ndoshta pak na brengosin, themi kështu, deklaratat e tyre. U përmendë edhe takime me Gabriel Escobar pra gjatë ditës së djeshme me opozitën, por edhe me presidentin e vendit zonjën Osmani. Nuk pat një takim me ju, a keni qenë jashtë shtetit siç u raportua në disa media, apo thjesht ishte çështje protokollare, po që të takoj ju sot me të personalisht. Thatë që ka pasur shumë dezinformata, ka pasur dezinformata në takimin, pas takimit, para dhe pas takimit të Brukselit me presidentin Vučić. Pas takimit ishte një zyrtar serb që deklarua për media, pra qysh aty u prisha të akordimi, apo ajo zotimi ju që të mos pronuncoj po për media, për të pala serbë u pronuncu qysh pas takimit. Ne u dasht pa tjetër që ti citojnë pra zyrtarët serb, të djelen kishtë një deklarim, apo një konferencë për media ka presidentin Vučić, edhe aty u marrën vesh për një propozim gjashpekësh, por ju edhe nga ekzekutivi jona, por nga institucione vendimarësit tona, pra që edhe ne, pra si media kosovare, që të raportojmë për ato që keni diskutuar, dhe një pyetje për fund, sa i përket grevave që janë paralajmëruar nga sindikatat, e di që keni qenë shumë të ngarkuar gjatë këtyre ditëve të kësaj javës, por edhe të javës së kaluar, sa i përket takimit që keni pasur në Bruxelles, mirë po ndoshta janë edhe ministrat të adekuat, po që do të mund të përgjigjeshin pra ftesave të sindikatës që të takoheshin me ta dhe të mos vim në një situatë që do të bojkotohen puna nga disa sektorë të ndryshëm publik të vendit tonë. Faleminderit. Ka pas një arsye se ju kanë lënë fund, se nuk është pyetje po shpejtësor. Kështu, e para është e vërtet që kam qenë jashtë vendit. Unë jam këthy sot mëngjes në ora 2:30. Pra nuk kam mundur që të takohëm dhe zotëria Escobar ka ditur prej Brukselit ku po shkoj edhe ka ditur që nuk do të jem kur ai do të vijë këtu, por do të takohem i sot. Po një ditë më herët, një ditë më vonë nuk besoj që luan rol. Tash mua nuk më përket ta bëj analistin e deklaratave pajtuese ose mos pajtuese ndërmjet zyrtarëve të ndryshëm, por ajo që ka mund të them me diplomatëve të ndryshëm që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë partneri, aleati dhe miku ynë kryesor dhe janë të pazavendësueshëm sa i përket paqes qëndrueshme, stabilitet të afatgjatë dhe sigurisë jo vetëm Kosovë, por edhe rajonale. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kemi mbështetës të madh për antarësimin e NATO, por edhe Bashkimin Evropian. Ata e mbështesin edhe këtë dialogun i cili ndërmjetësohet lehtësohet nga Bashkimi Evropian. Mbase deklaratat e gjithë zyrtarëve të tyre nuk janë identike, por dallimet midis tyre për tema dhe në kohë besoj që është më mirë t'i bëjnë të tjerët. Unë kam marrëdhënie të shkëlqyeshme me ambasadorin e Shtetit të Bashkuara të Amerikës, Jeffrey Hovenier, këtu në Kosovë. Ne kemi lëshuar një komunikat më njëherë, mas takimit, të cilin e kemi zhvilluar në Bruxelles, dhe ajo komunikat ka qenë e përgjithshme, kur e kemi parë që edhe pala tjetër ka folur. Mirë po kemi dashur që ta respektojmë zotimin tek ndërmjetësi, që të mos e dëmtojmë procesin, me qenë se një marveshje, kjo për të pagjeturit, i mungon të vetëm në nënshkrimi, ndërka që në anën tjetër, edhe për aspektin e një shtatorit, besoj që debati ka pasur konkluzionet të qarta se çka do të ndodhë dhe çka nuk do të ndodhë. Sa i përket grevës paralajmëruar, ne kemi pasur komunikim të vazhdueshëm me sindikatët. Unë po edhe ministrat e mi janë takuar me përfaqësues të sindikatëve. Pra, ata janë njoftuar me punën tonë dhe qëndrimet tona në raport me kërkesat e tyre, aq sa dhe ne jemi të informuar për kërkesat dhe qëllimet e tyre. Edhe sot jemi në komunikim me ta. Pas procedimit për konsultime paraprake të ligjit për paga nga Ministria e Punëve të Brendshme, kërkesë kjo e ka hmotshme sindikaliste, paralajmërimit për grevë për bindjen time i ka humbur kuptimin. Kërcënime me paralizim të institucioneve dhe shërbime publike, tash që ligji për paga është proceduar dhe kushtëzimi me kërkesa shtesë është gabim. Nuk është koha për greva, është koha për punë. Është koha që sindikatat të bëjnë gati komentet e tyre për ligjin për paga. Ne duam sindikatat jo spektatore, po pjesëmarrëse. Dhe
jo vetëm për shërbyset civil, por edhe për zyrtarët publik, kur ai të del në konsultime publike. Me këto dy ligje, për herë të parë po vendosim rregull, strukturë dhe hierarki në sistemin e pagave dhe po i hapim rrugë avancimit të administratës publike. Jemi të interesuar për administratë të fuqishme publike, me qenë se ka studime të shumta të cilat tregojnë që shpejtësia e integrimit evropian varet më së shumti nga efikasiteti i administratës publike. Si qeveri social-demokrate, duam që sindikatat fuqizohen dhe të jenë shërbim të drejtave dhe kushteve të punëtorëve. Reduktimi i organizimit sindikal vetëm në elementin e pagës mendoj që nuk i shërben mirëfilli as sindikata. Disa prej tyre kanë udhëheqësi të re, besoj që duhet të ketë emancipim të ndërsjellët, na jemi për dialog social, pa kërcënime, pa ultimatume, për punëtorët, për qeveritarët, për qytetarët, të mos ketë diskriminime. Kemi shumë njerëz që janë punëtorë në qeveri, se në qeveria nuk përbohet për sundimtarëve, por përbohet për punëtorëve, dhe ne e kuptojmë këtë gjë. Ne në qeveri nuk jemi pronarë, edhe ne jemi punëtorë, pra ne e kuptojmë punëtorë. Andaj qeveritari duhet të shihet po ashtu si punëtor, mirë po punëtori nuk duhet të shihet vetëm si pak. Andaj duam të vazhdoj dialogu social, mirë po nuk mendojmë që është koha e greveve dhe e bojkoteve. Unë ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen e sotme, e miropafshim në takimet e tjera.